Shtëpinë e pleqve erdha se s'pata fëmijë. Plaku edhe tha, po du me shku n'dhomë pleqve. A kish gjë ma gazep se mi po burra të kojt. Reja vllaznive, s'muna mi thonë, merrëm për krahe që mbanje. Kur hypëm kërë, tha, Agron, po ki qef me orë me ditë ku pi qyna me i po. Valla tha që më lejani pysha. Erdh djali këtu e na po, tha jo, tha dode që tash më ka hek gjysa e mërzisë. Shumë që tash më mluta, po do me shku në shpi të mju. E unë e kum lut burrin vet, e kum thonë kunatit ma bas, kjo pe Allahi ka, kam qef me martue Kadrinë. Ai e ungji krytë dhe po konë kunati. Vëlla Sherifja, po ka qef me të martu edhe na me leje të lirë nesër që mundesh me gjetë, pra edhe na si dhe me të gjetë ty na një dikun. Tha, e ki ti fëmin tu? Tha, po vëlla, e, për mu mëse ki gole. Thash, po, po edhe mi tjetër dhe ja kom nisë me kojtë, unë gjithë kunati ma dhe atje me gjithë grue. Unë e 5 ditë e 5 netë, s'ka ditë kosha jam gjallë, a jam mo. Përshëndetje. Faleminderit. A je mirë? Shumë mirë. A mundesh me na tregu pak qysh je tu kalu këtu? A të kanë prit mirë? Këtu jam... A po kujdesen mirë për ty? Këtu jam tu kalu super, nuk ndi qysh ma mirë se qëtu me kalue. I kena motrat shumë të mira, e kena motrën kryesore, unë e çuditna qysh kja kaq e re, Këta pleq që jena, më na ka për qafe, më na dasht, më na këqyrë, si të vjen pej pune, drejt dhe më në dhomë. Unë shumë herë mërzitna kështu e më nervoz, si të shoh këto hen fyll, ma në gjithë për qafe, unë flet, qa kje, pse jem rëlla, je smut. Jo, shumë mirë jam, shumë mirë jam. E pse po mërzitesh ti, tona të mira ti ki këto? Nuk mërzitna nëse të mira këtu, as kur jam konë vetë, zë shpije, s'kom pas më të mira, se që i kam qëtu. E i kam punëtorët e mira, i kam pastruset e mira. Po ashtu njeri vetë, plakat nuk i dhonë fort rëndësi. Qashtu. Mërziten ka herë. Ka njerë të kujtohet edhe koha që e ki pas atje që e ki lonë. Qashtu është, qashtu. Sa po të merr malli për atë kohë që e ki pas? Ashtu, ashtu, o merr, o merr, veç tash mos jam plak, po thom si jam e zoja me punu, qysh kom punu atëherë në bahçe shpije tana, po kthehna apet ma mirë qështu tash. Ma mirë po, qështu. Gaqëm, po pi gaqëm, po na respektojnë, po na dojnë. Pak më na po më rëllë, kallëzova dhe herë që motra kryesore vjen e na ka për qafe, na fole, na fole, na fole, që gjithë atë mirë kështu diqysh, na hjeket 3 ditë me qata fole të motrës kryesore, unë e rrije e qetë. Hjeket mërzia. E qetë rrije. Tani edhe këtu punëtorët që na punojnë me fshije, me hangër, me pije, me kufra, me krejt shumë i kena super. Unë jam konë edhe në spital s'di sa herë se mos se s'kum pas fëmi, veç as në Lublan, as në Beograd, as në Prishtinë, edhe në Shkup jam konë, edhe kun s'kum po kulturë, sikur qëtu, si drejtori, si motra kryesore, si motrat punëtore, si tepri, tepri, po më doket diçka jenë të mira, po çuditna. Për që të kërë që të është, po çuditna. A një shyqyr, na po gëzohem që sillen mirë dhe Dy herë mirë për ty. Dy vjen e na i pastron sobën aja. E fëllë e keshe, shegoro me ta e. Ta në e kena të mira, mirë po kalojna. 60 kila i morë që tu qyrë që jëmë bo, edhe si bo që ho, po veç pej lofeve të këtyne të mirave në Shpëtojnë, na dojnë, na këqyrnë. A bëni thejna më të rëpsëqyre me dojnë pak më shëtit, delni. A ku keni me shku? Ose qisajt, ose në Përëpqina, ose... Delni, veç mos u lëmi. Delni ka, dëni, veç mos u lëmi. E pas keni lirin maksimum? Shumë, se që shë kena pas shpe. Si në shpe? Si në shpe. A më tregon qysh erdhë puna që ti erdhe në shtëpinë e pleqve? Në shtëpinë e pleqve erdha, Se s'pata fëmi, e u plakun, të kallëzova 60 kila kur i morë këtu, gërbaft i morë. Edhe s'ko mujtë me punu e punë të shpis. Edhe plaku, edhe ai u lodh, edhe u plak, e u lodh, edhe tha, s'na ka kallëzu hesh, një muj s'na ka kallëzu, i ka ndresh letrë dhe një ditë pa orë që tu, as mu, as vllaznëve, as nipave. Një natë pa orë që tu, tha plak, tha, ha, tha, A po na i bjen gjygymat e mdhej, se dy por gjygyma, na dy ishim ma të vogël, mhm. tjetë ma të mdhej, thash pse, tha po du mi thirrë nipat edhe vllaznin, pse, një vlla ko. Po. Tha qështu, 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 i thirri erdhen, pinëm çaj fole, keshe, shegaru ma hetu, kur nesër më që më shku pe shpije, tha nalna se kam pak punë me ju e qka, tha qështu, qështu, po du me shku në dhomë pleqve. A kish gjë ma gazep se mi po burra të kojtë. Tonë me nipa, me vllaja, nesën e pse bre bale, po na ty të kena bos kësaj dhe këto shpije, pse me dol ti pe këtuhe. Me vetë dëshirë, dhe me thonë. Me vetë dëshirë dol, pa kurrfarë problemi. Edhe tha, qyre qa po ju tham, tha unë nuk po dal që s'po kam ku me nejt. Se elhamdulilah, nipat i kam e vllavën e kam e, po jum plakë, jum lodhë 89 vjetë, 94 vjetë i ko. Jum lodhë, jum plakë, plaka, o lodhë, dhe kjo s'munet më më qyre, më më çu n'banje, anej më më, më më punu me bo hizmet. Po. Vallai tha, reja vllaznive, motra me i pos, s'muna mi thonë, merrëm për krahe që n'banje. Edhe tha për tjetër kurgjë për qita po. Ata tonë të kojtën e ika shkova në tjetrën dhomë që atje. Dhe ju qunë ata kur e qunë, valla bal kesh na i ke bo, valla bal kesh na i ke bo. Vallahi tha, a mo vinë që me vetë këtu, kur s'bohet jo, va për pa orë, si, si po. nipa, si vllav, si gratë e rejat e vllaznive, si të mitë, si këtu kur s'bohet jo, va pa orë më na po. E djali i kunotit madh e ka maru një dhomë në shpi, uh -huh. edhe na ka maru dhomën tënë açik. Një sallon poshtë, një dhomë tënën poshtë, edhe korridor e bën një çka shkojnë. Po. Nalt i ka bo tri soba për veti, për dy fëmijën e vet. Shkojna, rrina, bujna, me jo, me gjithë, qysh na pëlqen me nejt rrina. Vina ata që bash dje jenë konë ka nejt me grua, me fëmijë, par dje u konë vetë, na i djali, qaj djali vllaut. E kur po shkon atje me i vizitu, apo të mungon apet, me më thonë, kjo u bo edhe shpi e jotja tash? Po, po. Apo të mungon apet për m'u kthy, sa mundesh ti me nejt atje kur po shkon, me i vizitu të afërmit e tu? Qitash për qitash, jenë largu e jenë dol e jenë shkep tonë. Po shkoj pe hjeku një mollë, amo Mërzitna pak kur t'i shoh venin, kur t'i shoh kunetë, kunotat e krejt, mërzitna pak, veç apet mos i jam këtu rahat e jam mirë, e kam hizmetin e mirë, i kam tëna, jo nuk mërzitna shumë. A heki burri me të bindë ty për me ardhë këtu? Po s'ta ka kallzu heq, po të kallzoj një ditë pa ardhë këtu, na ka kallzu. Një ditë pa ardhë Një natë. Edhe unë po ja nisi me kojtë qyshe pse, po këso se foja është ta që i kanë djelë se kanë ma mirë, se na që i kem pe nipave, pe mesave, pe tanëve. Tha unë e kom bo njet edhe shuj tha mos fol mo. Edhe po më thret një djol, i djolit vllavt me ardhë më marrë. Po thot që e unë kur ka njeri e ndryshon zonin pak. Qa kjo e do da jes mund ta qa ki thash jo dhe i kallzova drejt. Kur u bo sahati shtatë sabahit, ai ardh në Prekaz te na. E jenë orë na kanë marrë o lodhë, o sari, o mërzit, o mërzit, po na të i thonë merri agren që të që t'inkerë, merri që të, E murën vesh edhe ata që erdhën me na marrë. Tha, kur hypëm kerr, tha, Agron, a po ki qef me ardhë me ditë ku pe çojna me i po. Po. Valla, tha që më lejani, po isha ardhë. Erdh djali këtu e na po, tha, jo, tha, do dhe tash më ka hek gjysë e mërzisë. Tha, shko edhe kur golën te me më mos e kije. Se drejtori kur erdh me na marrë, tha, n'gjitja çelësin derës. E hajde, një javë, dy javë, rri këtu, tri javë, Edhe mundesh me ardhë me nejt gjithë verën, a gjithë dimnin kam Prekaz. Që e kena lejt. Kur do që ki qef, do kur, po. Edhe me nejt kështu me muje, me sa dush, kështu mundesh me ardhë me nejt. Edhe erdhëm qëtu, mirë boll, sefo boll. A heke mu ambientu me venin këtu? Një një jo, po, valla pak se si në gjëshe, si disha, as më të as kush është drejtor, kush është këtu, dikur deri mora vesh, kur u mora vesh, shumë e kena mirë. Tash e ki mirë. Tash... Shumë, shumë, shumë. Që tash më mluta, po do me shku në shpi të miu. Jo, ma mirë se që tu, veç me hongër me pi. Më na i la teshat po, më na i palu po, më na i shti n'vitrin po, që aja. Më na pastru soba dy herë në ditë aja. Më na i dhonë këkrat me rend, sabahit akshamit drekës, qysh i kanë krejt plesht, na i dhonë këkrat motrat. Po. Kuzhinerja na bjen bukën, na sjell, na fol mirë, na folin keshin, mahiten me neve, lujnë. A ka pas rast që të ka met hatri për naj kujna atë? Mazall, s'ka pas rast se s'kom pas fjalë pej tyne. S'ke pas fjalë. E me pas fjalë pej tyne s'jam provu alo, nashta valloj, nashta jet pak hatri. E Ama valloj që ta të më thet diçka që unë s'më pëlqen, që aty kom e folë. Kemi thonë se. Oh, nërshi, se ju kom thonë se ju marrë. Qyre, unë me shtirë se unë s'ko. Po edhe me, me keqe kom thonë, edhe me mirë se unë s'ko. Për atë njerin që më ruhet, i ruhna tepri. Po këtu s'po po lazëm me ru, po e kishin vetë atë lemin qashtu. Qashtu kishin vetë. A ki bo shoqe këtu? Po, qysh jo. Dhe ma shumë i kam motrat e pastrusen e motrën kryesore shoqe, tani edhe këto tjera i kam shoqe. Edhe këto i ki shoqe. Po, edhe këto i kam A i ki naj njënën që thut pa që ta s'muj? I kam, një të Vushtrrisë e kam. Qato edhe një dy i kam nalt. Një farë Nurije Istrefen, një farë Fahrije, një shoqe i kam krejt. Po. Ama që thënë shoqe të ngusht, Që me qitë ma fort shuhë në kështu. Më lëshohesh ma shumë. Po. A ta kupton botën, muj me thonë, a të kupton kur ti ja qan hallet asajna? Kupton se tana jem që ashtu. Tanë. Tana ja besojmë shoqja shoqes. Tana i dhimëm shoqja shoqes. Krejt. E, a të ka mbet pikë që s'ki pas fëmi, ose a të ka mbet marak që s'ki pas fëmi? Për fëmi që s'i kum pas, s'kom lonë ven kun pa shkune për mjek. Besa besë edhe i zoti shpis kur noti, kur shkesha në pëqin tem, atëherë kon, më kon por ka 10 bonka. Po. Kur s'm ka lonë me shku në pëqin pa më jep, ja 5 bonka, ja 10 bonka, ja 3 bonka, qysh ka pas mundësi. O bas nuk po më vynë kur gjë pore, ti thesha. Merri, merri, ki qef, më del në në qyë, diçka, ki qef, ai më dha ke bëja ke del dikun për fëmi. Amo jo ty be, fort, fort, nuk e kam që të këhen që orë që tash, ma më ka largu pak. Pse tu ka largu, kur po ishe rinin sot? Kur po ishe rinin, që s'po dolin jashtë, po knoshna me ta, kur po dolin jashtë, po dhimen. Po të dhimen. Valla i knën dhe kon gurbetit të në det e kryn koj. Det e kryn, po. A ka pas rast që burrit ka thonë, për shembull, nuk po du me të lëshu, se nuk je tu, pa, tu bo fmi? Jo, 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 unë e kom lut burrin vetë, edhe s'ka dosht. E kom thonë kur notit ma, bas pasuni keni pore, keni të natë mirat i keni, unë keni këqyrë, s'kam zhikër kur me shku, kjo pe Allahi ka ka. Kam qef me martue Kadrinë. Ai e unë gjikrytë po konë, kunoti. Tha, hajt boci, se, hajt boci, hajt, veç është më tha. Ai i ka thonë burrit tem që martov, ka thonë a diçka, puna jem, unë s'jam i ri mos me ditë. Edhe ka lonë, u shokot, mos s'ka këqyrë heq. E ku jëm shku në pëqinë tem, i kom thonë vllavt madhë. Qyre Avdullah, kur vjen Kadria më morë, qështu, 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 me i thonë ti, se më kanë këqyrë, qa s'ko heq, se mos nuk ishin këqyrë, ashta më kish me zhikë, se më konë, kush di. Edhe kur vjen kë i thët, vllavi jem, i thët, i thët mik, dhonër thët e erdhe me morë Sherife në për, vëlla Sherifja, po ko qef me të martu edhe na me leje të lirë nesër që mundesh me gjithë, pro edhe na si do me të gjithë ty në një dikun, Pëlqev dy mirë, s'pëlqej dy, qysh ta merr menja jote, aty është puna jote. Po. Tha, e ki ti fëmin tu? Tha, po, vëlla, e, për mu mëse ki gole. Do më thonë, ajtë ka dosh që ashtu që shje, edhe pse si ki falë fëmi ose na i gjuaj, apet që apet të ka dosh që ashtu. Qashtu, qashtu, vëlla, se që ditë blokë, thënë që shpëshkëni sa mirë me, me këtë plakë to. Bashkë jeni tash këtë? Po, bashkë jeni ashtu me plakën, bashkë jena. Bashkë. Na ju urojmë shnetën juve, e të na të mira të botës. A na kanë konë dje katër klasë të Mitrovicës nxonsa. Nxonsa. O, ka herë më rritet kur të nervozojna sheqes, nervozojna, po kur vjen diqysh e sa, pe qashtu, ka herë. O, që shë në orë ata fëmi, që shuk noqa, që shuk noqa. Kur hangrëm gjithë ditën qas në një mirë e zotit që e prunën, unë i graj hangra, vëlla sa mujta, me cine tjera, pite. Kur e moti sheqerin 11.3 prom, ma moti mötra. Po. Tha, e pse ti tha sot kështu sheqerin? Thash, po në gati gjithë qështu. Thash, a ke hongër, s'pas ke hongër jeru. Thash, jella kom hongër, s'kom lonë gjonë sa hanë. e tani ishi mirë kësha po, se mu veç disponime, se mu mi kanë të vllaznin e djallin e vllavt 22 vjet, vllavi madh 55 vjet i ka pas shpit vet. I kanë I kanë shpit vet. Në shpit në luft? Në luft. E kanë, vëllai, mos ju kry lufta, thuja. Mos ju kry lufta. Qatë funën e luftës, thuja. E vllavi madh, o konë shpit vet, e kanë marrë pe shpit vet, e kanë qenë shpit vllavit vogël, edhe këtë tjetrin djallin e vllavit e kanë marrë, kanë qenë qashtu. A tjetri vllau ardhë një këshi, ka thonë, am dhe janë hiq aty, hajde shkojnë se unë pi marrë 16.000 marë ka me veti, pe i paguj le dolin. Edhe kur u hi aty, e ka po një që ka shit marë ka me ta një shkop. Po. Ka thonë aty bre qështu, po ti e din çfarë njerëzish janë këta e për çka tha, me bo kështu që pore, merr sa dush marë ka vesh largov del. Unë që ti që aty, ty ka u qa një syngjer, unë që ti në syngjer që aty, edhe ky vllai i vogël unë që aty. Mas pari ati ka i shit, vllau vogël dhe katër, dekun që aty nësë. E tash kur të mrëf mu qaj zaval, ka herë mërzit në sheqeri shkon. Sheqeri, e qysh e morët vesh ju për, kur i banë ata? Kur që tregoj juve? Unë jam konë kur në kanë vëta në Ulqen. Jo në Ulqen, jo, po në Mitrovicë që ja dalë për shpijave. Po. Edhe po thëjnë, po nësë po di kur gjo. Edhe burrit që këshin kallzu këta nipat e vetë heq. Po kanë lajmëru në radije dikon, qysh i kanë mytë. Po. Edhe unë diçka një ditë o lodh, o lodh, as më isha më çu, as një çaj me qitë, qa bo bre Kadri kështu kërkun s'po më veç më këput. Tha, hajde më tha se gjithë e konë dhe me lis, hajgore. Po. Vallohi, tha, s'di. Edhe shku në Ulqin e u kthy me kur shkoj në Ulqin, i kena pas dhe kojshi, pas dhe gratë kojshive të vllaznive. Po. Edhe shkova i veta, thash qështu, qështu. Ju, aty ka ka konë, pe këtu, shkova në Vushtrri. E, a vike një autobus, me shku me ble harq, atje më kthye. Edhe pi tham plakut, vëlla, do me shku dhe veç me vetë për ata djemë tonë. Tha, hajt. Kur shku më atje, pe shë një plak, edhe një pak me re, njëna i shkon unë gjën atje kërë, si që aty njëna si që knej. Pe ja vyt në asoj plakës, mas kojshije që kena. Thash qysh je, është pësil me ati veç sytë, se në gjësha cila është. Po. E qa po bën qysh je, ku ke, ta vëlla po shkojna me morë da ha, që jena në Mitrovicë. Ka je pej Vushtrrie, thash, a e njeh filonin e filonin, tha qa i kije? Thash, kur gjë, veç kojshi kena banu nga tyne dhe po kam qef me ditë për ta. Për mos me të mërzit ty. Po, e s'më kallëzoj aja një. S'kallëzoj. Jo, e para s'më pas ka kallëzu që veta, aja veç që ku që bo si odhe që e para që veta. Tha dhe e kam burrin xheloz, tha s'më len me dalë kërkun si në gjah. A bash në gjah këtë që shu enë shumë e ta. Kur e veta këtë tjetërën, që tha valla Avdullojnë e Hamdin e djallin e Hamdis e me, djallin e Metit shpit Hamdis si kanë. Unë edhe vesh Meta, se u merë një kunot për mas, se aja kish pas nije, po. edhe merë për mas që me ja bo me kry gro, edhe hetova kur ja bo një asaj tjetërës. Tha qështu qështu. Thash hajli kërë ishalla gjaku i tyne liri e Kosovës. Edhe mi kanë lanë nipat, vllavi madh e la një djale, gjashtë qika, vllavi i dytë i la tre djem e një qikë. Thash, unë jam e knaqne për këtë punë, s'më dhime, thash jeta as gjaku i tyne që i kanë dhonë. Edhe po kthehna po shkoj. E kaftjellin e gatshëm e lashë se bona gatshëm me dal me vetë, se hangrëm me dal me vetë. Kur po vije po thot plaku. Ha, qa je Saria, policia ju kanë mu, sa qka, se as kës dike për vllazni. Thash je policia, je, po më pas ka shku vllaznia në Shkup. A ne, tha, Makedoni. Tha, a ne more, po dhe na po këqyru me dal dika. Thash, po, po edhe mi tjetër, dhe ja kom nis me kojtë, unë gjithë kunati madh atje me gjithë grue. E kështë po din se kënë tjetërën dhëma, ne na kur po e në kadri zëtë i lashtë ndash për me, edhe për me që hini këto, tha pse, çka u bo, tha qështu, qështu. Unë e 5 ditë e 5 netë, s'ka ditë kosha jam gjallë, a jam mo. Mas 5 ditë e 5 netë, vike një djali migje se kum pas Mitrovicë kojshi. Vike, vike, kur mas 5-6 ditë më ka orë pak ashtu vetëdija, ja dite emnin e ngjyrta. Oj motër, oj motër, pse po bën kështu e nuk bëhet kështu e nuk bëhet kështu e. A din me lexu e? Thash di po s'shoh. E po isha vëlloj po pelja dhe kështu i po. thesha s'shoh. E me i pruni 2-3 me Ilmi Hoxha, i lexova, e vjen një qike kunotit me një djallja ka kry haxhillakun në Qabe. Atje në... Në Mekë. Mekë, që të po më po. me thonë. E, vjen ai, thot Inxha, po dishte me lexu, më gjetën të lexu, thash po, edhe ai ma bjen një Kuran. Thash po lexoj Kuranin, o mu ka hjeka, ja mërzia, mu ka shpi, mu, të shpi ke kry, si kom të kërpien, kur të unë njeri ka qëllë. Edhe mu ka largua ja mërzia. Mërzia që e ki për ta, normalisht. Dorën e madhe kom po unë, tha motër, tha qa e unë, tha që aty, e kesh qitë kunota e madhe, se po bojnë llaf tash gjithë çka. Po, po, hiç s'ka problem. E kesh qitë kunota e madhe, onër një pite, vend lindje temen, veç vlojk e kesh qitë më ftëf në tokë. U, thash që e ka qitë këtë pite, ka të mirë pe morë me kërku, do se lo, edhe pe kapi me dy gishta, tash s'pe i prejnë. Uh -huh. Pe kapi qështu kur e qejtë e gëj, thash, u, në po pite vllaznia dhe e të lëshoj ata. Oh. E u bo pitja qyshke, na ta dola unë gjasi një pemë që aty kojsha. Dul vllavja më koni me, që më koni mrrel, kështu hiq qerës dhe ke thot. Dy dur të kesh qitë qështu, thash, sherife, thash, ha, qa jetu bo që aty? Thash, qysha jetu bo, thash, ju jeni, thash, më keni lanë vetën ka? Tha ja, tha se na dek, tha na gjallë jena. Gjallë jena dhe që tu, tha ma ke pru shpirtin. Mos gabo, tha mo me kojt. Mos gabo, tha me kojt. Ditë e natë të poshë unë në detit, ujë trubull, ishin hi tret, e eshin qështu, unë në ato një bërtit sa i thirsha. O ma boni vllavi, ma tha, es, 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 se ti na ke pru qëtu. Mo pesha të heshit, kur lesë ku derë për ta. Asnjëherë më Ju kënoj hotne, ju kënoj dë, bisha dhe, dhosa dok, me koj s'koj. Me koj të s'koj. E më ka hjeka e shumë aja mërzia më dhe me për gjysë më ka hjek. Po ka herë kur të më bjen huj kështu, Po nervoz jena. Vinë motrat, vjen kje bën hajgore, këcen, lun, aty ndejtë e fshin soben, vjen motra kryesore më ka për qafë, së të më shem rrel. Qa ki e vëllaj kur, gjë veç veç, di që më pas ka thonë, po. Si ka lëzej që shumë po. Më ka për qafë, më fule, më fule, dhe vëllaj tonë i kenë mirë. Drejtorin e kena të mirë, na shëti, katër herë na ka çu në kështu, një herë në Zhabor, pesë herë, një herë në Istog, gjashtë herë. E në po dolim për shëtitëm, edhe një në shteti jashtëm, Austria. Austria na ka çu dhurat, na ka çu pare e na ka çu ky menaxheri që i bon njerëzit, po tri ditë kena nejt në rrugë. Tri ditë. Tri ditë, çfarë hizmeti, çfarë muhabeti, një bitë që prejtën për neve. Ju ko keni knaqë? Me flija, me përzhitun, me të në... Të mira. Jena knaqë të në të mirat. Së ka e kofe mos sa herë deshe, veç i lypë se qitë ma këtu, qitë ma. Të në të mira të Të në të mira, tu jena knaqë. E kish paston ai i zoti i restorantit, apo mi lenë edhe trinet mue, apo mi bjen dash vit, që ta zhvesh, dash dimnit edhe një here. Po. Tash e kena lonë sa i na veti, ka vakt, qyrëm ma sa Faleminderit shumë prej teje që ndave kohë me neve, na t'urojmë shnet ty edhe burrit tanë e krejt juve. Edhe na juve, e faleminderit Faleminderit shumë prej teje. Po pritej ka njerë me fol, se jam plakë, jam rradhue. E di, e di, jo, jo, se s'ko ke plakë e fort ko ke. Në 76 vjetë. A ne, e re, alo, ko ke e pe majshe veten. Duh, me qashtu. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve.